Realisht më konvenon kështu politikisht për nai vota, për nai sen, ka me zgjat. Po besoj që shikuzve më shumë interesan blerimi me njoftë jashtë asat që e bënë në Kanal 10 zakonisht. Po, po. Edhe më la tregu pak a shumë pak kohën e studimeve, se po dojna me qesh pak. Hajde. Këthejmë pak në hajde, po. Zdiku me fillu, për shkak se mu më ka ra... E pjesë interesant që kujtohet gjithmonë që të mbej gjithmonë kujtesë. Kështi, mu më ka ra me studiu në Prishtinë, mi fillu studimet në Prishtinë, mi vazhdu në Graz, pastaj në Salzburg, në Vjenë. A tash, kur kom fillu në me studiu, këtu kemi qenë sistemin paralel. Do të thëtë e majhë mësimin në për Voma. Në përfundim studimeve këtu, kalova në Graz. Kur shkova në Graz, mi njeftën veç dy provime. Sa i humbe? Sa i ka pasën? Gjitha tjera. Gjitha tjera. Aso edhe paramendan e situatën i merë një 1500 marka në shpe dhe pagun qeran, i pagun kaucionin dhe në fond djesin 300 marka dhe thu, okej, e qka tasht? Qka tasht? Shumë lirë. Edhe, jo, në Austri jo. Sigurisht, standardi është. Edhe qka ndodhë neve, e kisha edhe një shok që studia i ke teologi në Graz, banaj shumë me ta dhe hangë shumë makarona me veget. Sa dhe t'ke hangër? Një, dy janë. Kusht i ka përgatit? Me veget. Jam kuzhinjer i mirë. E tash pas kësoj, ta në Shqiblive bënvejat? Cila? Bënvejat. Bënvejat. Ta vorë, sa? Sa koha ka kalu që i kemi bënvejat, regona. Apo flet për bënvejat kur kom qenë në Austri, a bënvejat në Ministri? Jo, bënvejat këto, jo, këto bënvejat. A, e le për gjukje, la. Qëto, të deshtë ta mi prej studimeve, sa ke hek, ta një mi ditë që i kemi bënvejat. A be tregu krejtë? A shë se ketë një shkëllet, një shkëllet. Bënvejat ka qenë kështu, ne isha në misian në Berlin. Edhe vjen sekretari permanenti joni edhe uzu temat shto për kjerët protokollit, sen, edhe tha problemin, tha që e kemi, ashtu, po na dohen tri.